Aksionet policore që kanë për synim sigurinë e trafikut rrugor për të gjithë pjesëmarrësit janë permanente, ndërsa efektivet e policisë të sektorit të punëve të brendshme tetov, dje nga ora 8 deri në orën 12 kanë kryer aksionin e radhës, ku sërish janë konstatuar një sër parregullsish. Më të shumta në numër sërish kanë qenë automjetet që janë bërë pjesë e trafikut, duke qenë teknikisht jo të rregullta apo konkretisht me defekte në pajisjet e frenimit. Gjatë kontrollit janë zbuluar dhe sankcionuar gjithse 11 parregullsi tek automjetet, edhe atë 7 në Tetovë dhe 4 në Gostivar. 5 automjete kishin parregullsi në pajisjet e frenimit, 3 automjete ishin me folia pa atest, me sistem të dëmtuar të drejtimit, 1 me probleme në pajisjet ndriçuese dhe 1 me leje të skaduar të qarkullimit. Të gjitha automjetet teknikisht të parregullta më njëherë janë përjashtuar nga trafiku dhe janë përgatitur gjoba në para me vlerë prej 400 eurove në kundërvlerë të denarit. Gjatë kontrollit gjithashtu janë sankcionuar edhe 2 persona të cilët kanë drejtuar automjetet pa patent shoferi dhe 1 i cili nuk është paraqitur për kontroll teknik. Gjithashtu janë sankcionuar edhe 6 lloje të tjera të shkeljeve të trafikut, thuhet në njoftimin e policisë. Sektori i punëve të brendshme paralajmëron se edhe në periudhën e ardhshme do të vazhdojnë me aktivitetet e kontrollit me qëllim të zbulimit dhe heqjes nga trafiku të automjeteve teknikisht të parregullta, me qëllim që të kontribuojnë në përpjekjet për siguri më të madhe rrugore në këtë rajon.